Kryetari i ri i komunës së Prizrenit është betuar sot para kuvendarëve të asamblesë komunale. Totaj u zotua se do të angazhohet maksimalisht për të shërbyer qytetarëve. Kryetari i ri Shaqir Totaj është betuar para kuvendarëve të asamblesë komunale të Prizrenit. Ai ka falendëruar qytetarët për besimin e dhënë, duke u zotuar se do të angazhohet maksimalisht për t'ju shërbyer qytetarëve. Unë, Shaqir Totaj, betohem që do t'i krye detyrat dhe do t'i ushtroj kompetencet e mia si kryetari komunës së Prizrenit me nder, besnikri, në mënyrë të paanshme, me ndërgjegje dhe në pajtim me ligjin, në mënyrë që të siguroj kushtet të jetë për jetë të qetë për të gjithë. Para ish kryetarëve të komunës së Prizrenit dhe mysafirëve të tjerë, Totaj tha se fitoren ja dedikon liderve historik që kontribuan veçanërisht për Prizrenin. Sot ndjej emocion të veçantë sepse po jetësojmë dëshirën e madhe dhe kontributin e liderëve tanë historik, Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit, të cilët gjithmonë kanë kontribuar veçanërisht për Prizrenin. Mbështetja që e kam marrë në zgjedhjet e fundit e shoh si besim për të shërbyer si i pari në mesin e të barabartëve. Është përkrahje e një vizioni konkret e të prekshëm për jetë më të mirë për qytetarët tanë. Në seancën inauguruese të përbërjes së re të kuvendit të Prizrenit, e cila është drejtuar nga antari më i vjetër i kuvendit Hanefi Muarremi nga LDK, kanë dhënë betimin edhe 37 antarë të rinj të vjetër të organit më të lartë legjislativ komunal.